Check, check, test 1, test 2, we're back, miq dashamirë, përshëndetje të dashur, krejt ju të cilët jeni të rikthyer, miq dashamirë në Drive Time, me mu Shukriun e Vockël, jeni live and local nga zona e parë qendër, është ora 4:37 minuta, që 40 minuta jemi bashkë, miq, për krejt juve të cilët jeni të bllokum, Qëllit një nisim javës ka dale, është java pikërisht e fundit e nëntorit, ecëm na, erdhi një dhjetori edhe shkum, sa të shkuar një ditë super historike, miq dashamirë në mes të dy qeverive na kanë bo tepër shumë llaf. Në studio kam Ngadhënjimin, Ngadhënjim mirë se erdhe, bro. Mirë se gjeta vëlla, faleminderit. vetën? Na. Si do ni? Tash tash ka të çfarë? Yeah, hajde, hajde. Tash po, po. Po. Bravo, super. Ë, yeah. mirë se erdhe. Mirë se gjeta bro. Faleminderit për ftesën, faleminderit për mundësinë mu shpreh. Nuk është e vetëkuptueshme. Ë, uh, Ngadhënjimi përndryshe është mas pari një një djalë i cili uh, artikulohet, shprehet, shkruan uh, edhe pastaj këtë ato uh, i uh, qet kanjëherë edhe në këngë dhe në rima, apo? Po, prej klasës 3 që ka shkuar po. Prej klasës 3. Ja. Kena pas shumë këngëtare, këngëtare. Ju kërkoj edhe një herë falje krejt atyre që cilët më kanë shkru, po uh, nuk kemi shansa për me vazhdo, e vazhdojmë dikur uh, me një special edition uh, 5 kazanat e Dantes, po uh, për arsye uh, fjalori, domethënë edhe vrejtje nuk uh, guxojmë që ta vazhdojmë, po Ngadhënjimin e kena për tjetër sen këtu, se Ngadhënjimi mbi të gjitha është një artist. A mund ta a mund ta kuzhinier i shkronjave? Kuzhinier, uh, shumë mirë. Kuzhinier i shkronjave. A di si thonë kuzhinës rumunisht? Hajde. Bucătărie. Bucătărie, po normal. Gjuha jonë është e përafërt shumë. Po rumunëve na jo kena marru gjuhën fakt kur e kqyr Pej Elena Gjikës, seriozisht e kam. Do alfabeti rum, në gjuhën rumune ka shumë fjalë ngjashme. Me shqip se uh, të nis pej Elena Gjikës e te poshtë uh, kena pas uh, rilindasit tona atëre. Uh, kanë pas që na na s'po dim, kanë shku rumunëve ja u kanë mësu gjuhën. Uh, Jemi mercenar popull, e kështu më thonë. Jena koxha mercenar popull. Ja. Për ndryshe uh, për vetim asë jena, jena ka të shkojna jena super. Uh, edhe jak a jak, po për ndryshe në vend tonën jo çaq jo çaq super. Ë, uh, Ngadhënjim, apo shpërthena me njëherë me dobita edhe me tema. Ë, uh, unë isha pas jam ja nis uh, me uh, mbledhjen e fundit të qeveri, dy qeverive, Kosovë edhe Shqipëni, yeah. na kanë bërë llaf miq dashamirë. Yeah. Po çeni bit çfarë ç'po do këtë një. A jena në rregull me këta jo? Yeah. Çe çfarë, çe çfarë, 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 çfarë. Çfarë tani? A na okay? E të yeah. mirë? Ah. Yeah. Ah. Yeah. Dy qeveri të mledhën pej Kosova është këtë pej Se nuk di për çka po foli Sa erë gjun po e gjujnë shej Edi Rama tha what the fuck Për beja pse s'na pranon Nuk di për çka po fol Po e vërteta po pranon Vdekja po na rrin ball Si Skënderbeu n'ball Flamurin e përdollin Për mi la dur të jo Na kanë shport të tonë rinia don me ik E që kush ka lin këtë vend Po jeton me frik E unë e kam me tik Se foli për publik Se po tutna që s'ka flas Jo nuk mjet muzik Këta në qeveri Na sjellin në veri Thirrën në Shqipëri Po në fakt janë idioti Muj me fol shumë ma shumë Po nuk du se po tutna që po thej Unë tabu Se t'jam i papun E po duhet Mu marr vesh me ta Sikur mu vesh me ta Sikur mu vesh si ata E mu paraqit konformist Unë jam kombëtarist Doni mu kon dikush që unë jam specifik Jo shumë fjalë po do të mi përbi Autocenzur Se sa herë që foli unë e krijoj struktur Jo Unë nuk jam pinxhur sikur ata Edhe pse si jam Muhammed Kalle sikur ata. Edhe pse s'na ka pranu BE-ja, at least po na pranon Peja, jep edhe pse yeah. s'na kona uh, ushqimet huja, shkojna në Pej edhe diçka ata gatuin për neve, naj suxhuk. Suxhuk me voe, këtë forë t'i ngoe, muzikën t'i çoe, rimën tem t'i shijoe. Sa t'i lidhën durt me bo shqiponja, po kur vjen puna në Shqipëri, e harrojnë me njerë zonjen, kanë shfalerka, po nuk i respektojnë gratë. E problemi është që na gjithmonë kena ngritje rat, jena ngritje rat, po menoj rata në bankë, se jena met bankë si shkollës, se sa herë që folim ma i hollë, mendime se trupi i belhollës. Dhe të alë toki, ma narrativ. Ej, tha pej uh, klasës tretë shumë të ishte, uh, kjo në kohë me Xhuxin, apo? Yeah. Uh, që është për gratë dhunume. Yeah. Në fakt, kisha pa qef e ngu muhabetin pak më herë që the, mas tena në fund e ngojna kongën, apo? Alright. Uh, ke muhabetin të më ti ki shkru atë kongë këtë cilin vet? E kështu në blokë pa dy vjetë atëherë se se kom harru. Po. Uh, unë gjithmonë kom pas qef që si kongë se menoj që që repi duhet mu artikulu. Mhm. Repi që s'thot kurgjë, për mu s'është kurgjë. Po. Nuk muj me kuptu një sen. Nuk po du me sha kërkon, se unë ma i dobti për krejtë, Po. unë ma kërkushi për krejtë, jam një djali thjesht i Prishtinës që Po. e ka një ëndër. Uh, që shka mundësi veni më i varfër në Evropë që është Shqipënia, më e varfër se Shqipënia veç Kosova. Mhm. Po. Gucci, Armani, Mhm. Ferrari, edhe e prezentoj një jetë komplet një shqiptari paralele. Mhm. Thuhet që UFO-t nuk ekzistojnë, po ekziston një shok paralel ose një ngallim paralel. Po. Këta një shqiptari paralele, llok të varfni. Po. Njerëz kanë buk me hëngër. Po. Së më beqojnë muin me rata, me kredi, këta folën nda. Këta dalin kallin. E kam, e kam, e kam para. Po. S'muj mi duru, s'muj mi duru. Yeah, yeah, I know. Pjesë edhe muzikës edhe është ide ideal, nuk është hate. Ah. Janë janë talentuar, nuk është hate, po temat i kanë, s'e di. Uh, jo, unë foli për Isan, foli për uh, që ka më shumë të natin, na folin për uh, dyftyrësinë edhe për uh, këtë hipokrizinë e cila jo vetëm te repi, por secili profesion ekziston. Domethënë ja kena nisë me besu në Insta story tona. E, nëse e kena uh, jetën uh, mizerje uh, në realitet, atëherë çka paraqesim e çka po të dizojmë në Insta story, nisim me besu në komentet e çikës tezës djali tha, wow, sa mirë po do wow, sa na, edhe automatikisht na krijohet çaj bindje. Uh, unë menaj. Si që tjetë, let's go and let's skip to the next beat. Rishke që më pëlqu tash, o zat. Ti e din për çka flet. Yeah. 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 Jam djalë Prishtinas, spidi si mu kon Prishtinas, e ti e fas si kur mu kon siguresa, a ki për rrylla lon mu thyrë mu i dhesa, e jap 100% si taksa ndaj Serbis, e ti plasi si kur plasi si plazma për Serbis, yo, yeah, si me dal pri kutis clown, unë nuk jam bret, kështu që nuk dua as clown, yeah. Slash gjo pa bo po Ilir Meta President dhe hajnë si mu kohën Ilir Meta Kjo meta, fizika se sa herë që foli unë si kur s'mundja zika Yeah, si mu koni ADN e gabume Ty janë lirikat mi të ty kanë gabume I shkane shkrume si kur fati, i shkane krume Nuk di për çka po foli, po gjuj si kur më kom bume Yo, se çka foli është true So I been through, se pe që linda unë jam true Se, du me fol diçka dhe unë me qa dru Yeah, unë du me kru, veç në si për faqe Ta po folin për sane, për forte veç për faqe Yeah, s'ka paqe këtë vend poshtër Se sa herë që foli mu më zemrën bëhet kodër jo mal S'ka këtu mundësi, sepse ko marrë para mikrofonit me tregua si nuk jam Machiavellas Eminem E vërteta jam është aty që shpirtin tonë që gjithmonë e trem Unë jam e vërteta për përsëritshme, bezdishme Nëse do më konë dikushi është e pa arritshme Unë s'bëj maratona, gjeste si Maradona Unë e preki në këto zona, në këto netët e vona Yo, unë jam sinonimi i të vërtetës Se sa herë që foli që bomba si puna etës Si puna etës n'Spanjë Mos si me mu më Se unë jam, yo, jam aj, po do të me marrë gojën me vetja unë të cenzur Se po dojnë me na bë si tatuazha në lëkur Mos me hik më kur, mos më shprej që dojmë Sepse nëse na e hekin këtë kur gjë më nuk bojmë E vërteta do të më thonë edhe nëse është kundër teje Thuje ma mire, edhe jep fundin kësaj beteje leje Jep. Si kur leja me morkerin killa, yo Në mikrofon jam mikrofon killa Si kur Cypress illa Unë jam illa i smund, po nuk di që po foli Do s'ti jam me man me mund Yeah, unë jam si kapo distria Edhe të kape si kur kapo distria Që mund medaljen e artë në olimpiad Se sa herë që foli kur, as një herë nuk kom shpat We go like- Unë nuk kom zhvat si kur këta politikan Po menojnë që ka lindë dhe janë të veçantë Se cili ma hajnë se tjetri, a e ke pa Sy njëni tjetër ma, nuk mund me po Dikur kanë desh me vdek për këtë vend Sot na kanë bo krejt me vdek S'ka mundësi ëndrrën tonë na me njek Ikin pej Kosovë hu ka bo si moto S'ka dosti jam çka foli veç me fol me foto Yeah. Dalin në për vendet huja Bojnë foto Që si vjen Që si vjen pak turp Të pak turp Unë di për çka po foli Dosti jam si mu kon turp Ja kanë shi turkin që s'ka kekun në dhe kecin E sa herë që foli dosti jam unë asë njëherë nuk geci Edhe pse moj goja mu kaj herë Ko marrë këtu kej talentin tem Unë me shtirë diçka me nxjerr Si kur gajzer Se herë që foli dosti jam përsërit në shpesher Yeah, ku mon me therë si kur thika Se se herë që foli dosti unë e gjithmonë unë ja kritika Jo nuk i ka pika Pasha mu yeah Don më kon dikush i ketë repera ti kom repa Yeah, po çfarë repera s'kom probleme ta Kom probleme hajna që armënin ma kanë bra Yeah, man. S'ka dhe That's tjera, it, man. This is S'ka how dhe we tjera. roll, man. This is how we roll. tjera. Bravo. You good, you super good, man. Thanks nga ndjem për shpërthimin. Ja tu fol, mi që është mirë. Ja tu fol, fakt. Ja tu, se janë tu rap about. We're talking about issues, man. Me probleme që kena for real. Për ndryshe, që është tash më shkona me një sen ka dole, unë është me qilit, se ki jap, një ran ja ki jap. For real, miq dashamirë, ke në background me lean back. Unë zeva ka dole veç pak. Ah, po, hajde, le të pa, hiç mos tani, jena super nice, edhe jena super okay, edhe jena super mirë, ku mos më nxeh vlla, sa ta bëj këtu akull, unë më njëherë e shpërtej. Po. Yeah, no, e temës është, përgjithësi, ngrej, ngrej, ngrej dëgjuesit. Kështu dëgjues tash jeni me drive time në mu Shukriun e vockël, bashkë me mua është Ngadhnimi in the studio. Ngadhnim, më shumë kallzu një sen, ke pas performanca dikun gjatë këtë kësaj këtij shkrimi edhe këtyne teksteve? Jo, ma shumë të jone, ma shumë të bazona lyrics, mm -hmm. tekstet që shkruj. Po. Qato, mm -hmm. that's it. Tekstet të tuja po foli, a i kishit, a i shet najkun, najkun tare, jo, ose jo? Shumë ka mundësi edhe tash me shit. Po, jo, që të po. S'muj mu shit. Yeah, I know, I mean, se nuk je shet. Vici, for me, po më a ki knu me koncert, a je bukirat, ose jo? No, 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 no. You doing this straight for fun, apo? Jo veç për fun, po e kam edhe ideal edhe pasion. Okej. Jam pak jashtëzakonisht do ta din krejt që jashtëzakonisht i emocionuar mos jam të dhënë 100%, po. Je të dhënë 120%, bro, desh tash. Po më nëj, unë jem të e po ata dhe besoj që vibe i shke për gjithandej. Po. Kështu që no worries about it, edhe na to do good. Jemi është ora 4:48, miq dashamirë për këtë juve, cilët jeni tu na ndjek, we're going live and loco prej drive time, prej zonës Sport Qendër, Radio Prishtinë 89.8, we're about to kick it apo për e përmbledhim edhe me një rend edhe okay. we're done, ha? Yeah. Super. Mas të besoj që shihemi prap në mos ta harrojmë jo përmend, fillon shumë shpejt emisioni Drive Time, më falni, emisioni me Shukin, miq dashamirë, sezona 4 sezona e fundit besoj e këtij emisioni, e cila mrena për mrena mon veç pjesën e mashupit me këngëtar edhe terrenin. Terren nisim, startojmë edhe xhirojmë 28 yeah. nëntor. Nisim me Prishtinën, vazhdojmë me Preshevën, Bujanocin, Tërnovcin, kthehemi në Gjilan, Ferizaj, shkojmë në Laç, Tiranë edhe Shkodër, kthehemi përsëri miq dashamirë në Gjakov, në Prizren edhe në Rahovec, edhe krejt këto përmbyllim me datën 30 dhjetor në Tuz. Yeah. That's right baby. Ku tjetër se na vin shqipen nga Tuzi back për vitri edhe na kënaqin. Tash po shkojmë me një track që zakonisht unë e repovati për mita është a bit easy, po më më lëshu edhe diçka tjetër se na shpërthej Limbeki, besoj që ja jepe atë veç një sekond. Ku është? Hajde shkojmë. This is it. Let's go brother. Yeah. Let's do it. Yeah. Është easy. We going okay. easy, we got yeah. easy. Yeah. Yeah. Jo mu që jam me Delia Shkoj midis Beogradit dhe i vrastri dhe Delia Yeah. Unë jam si kurlia e ujt Se sa herë që shkruj Të vërtet ato një gjuj Unë s'jam Machiavelli Qëllimi është të tonë mjetën Ve sa herë që fola dosti jam Unë e lash vërtetën Le gjetë të shkru më si kur mu kon libër i shejt A se si pretendoj unë mu kon i shejt Unë i jap krejt thirë 100% Se sa herë që foli të hunë një shejtan dhe një gjind Yo, edhe pse dikush ka prind Unë të preki ty në gjak, në zemër dhe në ind Unë s'jam për bench, as nuk jam Dracula Ve sa herë që foli dosti jam do mërgju unë kulla Ti je shumë kulla, po s'ki kur gja koncept E unë për këtë rap dosti kam recept Unë nuk jam një rap, unë jam i thellë si kur deti E sa i për këtë rapit edhe aty është adeti I keni thy këtë linjat, unë linjat i keni një thitë Do në më konë dikush që dosti jam, unë e ju kom myt Yeah, po do të mi për ty fjalët e mia Se sa herë që kënoj, jo nuk kënohet sole mia Unë nuk jam sole mia, as nuk jam Pavarotti Por para mikrofonit pretendoj që jam i zoti Thirëm battle si kur 8 Mile Reperat keti njeki si kur mu konë të tonë Si kur me sal, si kur një keri prisht Unë në krye jom prisht Unë e mrien kanacion, Ndremjeda dhe Gjergj Fisht Senin e kom mish, nuk di për çka po foli marë jare Kam të mia si kur mu kon vet jare Sepse i del për shpirtit kaloj dikun ku s'di, dosti parodi Fjalët e juja janë si fmi Halitën, edhe unë gjithmonë diqysh e nxo bitën Po du me thonë diçka, po kom trem shumë E problemi që reperat i kom trem shumë Qitë me një ka nëse unë jam si kur Easy E Edhe pse se kom zonin më të mira, unë i kom ju mrri. Jeni mes ato si Messi, se sa herë që foli dosti jam, unë e bëj driblime si Messi. Yo, unë nuk jam asesi mediokër, teksti jam i thellë filozof, ju shkruni dokër, ju shkruni dokra, fjalët e mia kokra, nësi më kondi kushë si kur lufta nga mokra, ku luftoj Gjergj Kastrioti me tush ka dhinta, se dhinë ka pos mi krye, you know? That's it. Apo merr vesh, se pe që linda unë gjithmonë jam qara vesh, ti je haparesh, as një tip si kur unë si e desh, fjalët e mia si kur armë, unë pëlqoj rrebesh, po gjuj si kur mu kon shiu dhe bora, kurse ju po më si me jetu në Tora Bora, po veshni stylish e po bani humble rap, po problemi se edhe kjo muzik ka me i tep, ka shkollë vetën nëse universitet, unë jam universal, e problemi është që jam vet, s'kam nevoj për grup e me ba unë grupime, se sa herë që nxjerrë diçka unë bëj krime se thojnë. Krimin më të madh e bën kur thon realitetin, e këta që e përfaqësojnë e përfaqësojnë banalitetin. Unë e vërtetë absolute si kur gjithësia, nuk hine për rrena, po hine për mendimet e mia. Unë s'jam Naim Frashëri me fol për bujqësi e bagti, çka foli, për kriminela edhe për kurvni, jam sherë me ata ditën si kur mu kon fmi, se herë që gjujën në tekste do si copë thërmi, s'jam pe gjajnë një 6 vjet një vend punës në këtu. Edhe po këzy shkolla kërkun s'jam orientu, i flas dy gjuhë të huja, po vetim ka dal huja, se s'po di për çka po foli, dosti po më doket vetja si me lujt uja, uja me top, nuk po di më ngop, emri jam Gandhim Sop, edhe shkatreu çdo lop që del përpara në mikrofon. Gandhimi rrëzon si ku më kon Game of Thrones. That's right, boy. Sa jemi të Skënderbeu. Gadhnim, që një pyetje ta bëj ty. bo. S'ta bëj unë, ta bën vetë Gjergji, vlla. Mirë, djalosh. Sa i dore të fort, një palli duhet. Na, na dhe prej meje. Unë vi nga fushat. Si të quj? Gjin më thërrasin. A don ti, a don ti, ti luftosh, luftosh turqit, turqit. Du. We're back. Që sa nxeva bro, që më sa nxeva, në fillim kështë lëmë. Edhe njëm të zhu, Sa më, a sa zhu, më, edhe njëm pa të tuti, zhu. pa tuti, Okej. Sa nxeva. Po shkojna edhe me një beat edhe për shpërthejmë prapë e përmbyllim orën e parë të emisionit Misha Shamir Drive Time. This is Ngadhnjimi is on it for real. Shkojmë. Let's do it. Po vazhdojna. Alright. S'penalim të edhe hiq. Hiq s'pjadojmë. This is Drive Time. We going loco right now. Itim. Yeah. Second, test. Alright. Okay, we're back. We're back. Okay. Yeah. Du mi mri moje si uta Ibrahimi E sakrifice jap talentin tem se Ibrahimi Alej selam që ka pos vetëm për fam I jap keq ka i kam I jap krejt çka i kam Se e kom qëllimin nalt kush ron bal dosti Se sa herë që foli kur nuk foli unë për postin Se kom qëllimin me mri nalt Sepse krejt jam balt Nëse do mu kon dikush ja të reki krejt fal Unë jam vërteta Për që ata veten e gjeta Grupet të repit ketë janë shëndru si mu kon qeta Unë s'jam Çerçiz Topulli As Bajo Topulli Veç e keqa e kom zemër e gjuj që e ka populli I pas kropulli Ta thi nofullën Si mu kon Tyson Kejt sene që i kom të mledhën në një person Unë e fjalët i kom me urrejtje të mushta Tysoni me fjalë, unë me grushta A ke kundërta? Unë jam Adidas nëse don më kon dikushi Ta bëj që sjeve shpas pas i thojnë gjermanisht aj garës E po më nona me fol diçka me ik gjithmonë marës Me ik i darës Se kom qëllimin me arrit Me kapet beat po du diçka me qit Me bë gjiste si më kon maj më qit Më ngjit që Spider-Man Pe dërtesës në dërtes Pe shpresës në shpres Pe fejesës në fejes Yo, unë jam vetja Edhe nëse jam i shtremt E ju për mu krejt çka jeni Jeni veç t'gemt Syzat e diellit si mu kon easy Unë nuk di për çka po foli Si kur albumi ri Flizi Yeah Qaj që jam, unë jam prap Yeah Unë shkruj rap i tham rap Ah, no, di, hey, unë ngoj hip hop e Tupac, i tham Tupac. Jo, po ta, po ta kitë shkru me qëto Bomb, Ja. bomb shit Po nuk muj me letra, se ti kum po dhallë me letra. thonë, Jo, njëri No. është shpërthy, Kate, thanks a lot njëri që ke në studio. Po. It was a real pleasure. Edhe besoj që kena më po kur janë nisi me shukin me shopin. You're more than welcome me shpërthy atje. Kom kon film, pjesa Mos mos këngëtarëve. mos më harro tani kur tham. Nuk të harroj, nuk harroj. Pjesa kom kon film është me 3D mapping edhe me house band që s'kam pa pra pjesë gjysmë pjesë e emisionit është surreale, tjetra është The Raw Truth. Thanks man. Thanks bro. Edhe Faleminderit për mundësinë dhe shansën. Të lutna. It was a pleasure. Edhe vazhdojmë me një track të fundit dhe me një blok shkurt marketingut, kthehemi pas pak në orën e dytë. Ju qëllitni vëlla, se mbledhja o konë gati e qeverisë. Kena për çka me fol në orën e dytë, kena mu knaq, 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 knaq. Jeni me drive time me mu, jeni me Radio Prishtinën. We rolling. Me Shukin. Stop, enough is enough. If you want, okay, if not, go home. Stop, enough is enough. If you want, okay, if not, go home. Stop, enough is enough. If you want, okay, if not, go home. Stop, enough is enough. If you want, okay, if not, go home. Stop, enough is enough. Stop, enough is enough. If you want, okay, if not, go home.